Ditën ndërkombëtare të tokës që shënohet me 22 prill, Feriza i shënoi një ditë më herët. Në prag të kësaj dite që synon angazhimin e të gjithë njerëzve anë mban botës në mbrojtje të tokës, në këtë qytet u mballën 3500 lule. Kryetari i komunës së Ferizaj Tagi Maliu tha se do t'i kushtoj kujdes të veçantë të ruajtjes së mjedisit, duke përmendur që pikrisht për këtë qëllim kanë angazhuar edhe inspektor të ambientit, të cilët kanë nisur shqiptimin e gjobave për individ dhe operator që e kanë ndotur mjedisin. Ne kemi pasur aktivitete gjatë tyre 3 muajve e më shumë, ku kemi hequr mbi 50 deponi ilegale të mbeturinave, por ajo që është përkushtim i qeverisjes tonë komunale është konsistenca, respektivisht qëndrueshmëria e veprimit tonë se përket të mjedisit. Ne do të vazhdojmë të bëjmë politikat e tilla, aktivitete të tilla. Ne tashmë kemi edhe inspektoratin gjithnjë e më aktiv sa i përket pikërisht vënjes së rendit edhe respektimit, respektivisht zbatimit të legjislacionit që ka të bëjë me politikat mjedisore. Ne tashmë kemi inspektorë të mjedisit të cilët e zbatojnë këtë legjislacion dhe tashmë kemi filluar të shpërndajmë edhe gjoba për të gjithë ata individ dhe operatorë të cilët shkelin legjislacionin që ka të bëjë me politikat mjedisore. Ne me dëshirë nuk do e bëjmë këtë, por ne me gjithatë duhet të ndëshkojmë individet të cilët janë të papërgjeshëm në raport me mjedisin ku ne jetojmë, që është edhe mjedisi i tyre. Ndërsa drejtori i shërbimeve publike në këtë qytet, Arben Halili, tha se po punojnë drejt shtimit të hapësirave gjelbruese. Po, si që përshef nësot është një aktivitet i krimit të hapësirave treja gjelbrume, dhe mund është aktivitet në vazhdimësi që kemi fillu që nga fillimi pranverës, për të kriju sa më shumë hapësira gjelbrume për qytetarët e komunës Ferizaj. Jo vetëm për qytetin e Ferizaj, po të njëtën kohë kemi vazhdu me krijimin në hapësirave treja gjelbrume anë përfshatra. Si që denin janë bjellë mbi 850 dronjë në përfshatra të ndryshme, në për objektet e shkollave, ndërsa kemi fillu edhe në për qytetë. Sot, si që përshifni veç është si rastësi, do më përshënu ditën e tokës, edhe pse dita tokës është më 22 prill nesër, po me gjithë atësa për informacija nesër kemi aktivitetet të tjera në përshkolla. Kurse drejtori kompanis pasërtia Duga Gjin Hetemi apeloj të qytetarët që të arruajnë mjedisin. Ne tash jemi të fokusuar rrëth eliminimit të deponive ilegale. Do të ishte drejt dhe më të bëjmë një apel të qytetarët që të kenë kujdes në hudhin e mbeturinave, sidomos në vendet ku nuk duhet të hedhin, dhe në respektimin e orarit të hudhjes së mbeturinave, sepse eliminimi i deponive ilegale është një proces mjaft i kushtueshëm dhe krijon obligime shumë të rënda edhe për kompaninë, po edhe njëkohësisht edhe për komunën. U bë ditur se edhe gjatë ditëve në vijim do të mbjellen lulja dhe dronjë dekorativ në përhapësira të ndryshme të qytetit.